Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip, në Dritare Televizion, në ciklin Jeta Ime. Është jeta e një njeriu që disa njohin, disa jo, shumë të tjerë do e njohin sot, të tjerë e kanë njohur. Unë nuk ju kam njohur më parë. Mua më tha zoti Dilaver Goxha që duhet të njoh patjetër zotin Gjok Dabaj, që është veprimtari kombit, më tha. Është kështu? Kështu ta bëjmë prezantimin apo? Po, faleminderit për vlerësimin. Bile mund të jetë e para herë që një media kështu siç është juaja, unë përmendem si i tillë. Pse si u përmendem? Po thuaj se kam marrë pjesë në asnjë nga këto organet mediatike. Po, të gjitha këto libra përpara ju i keni bërë? Po, unë i kam shkruar dy. Kur erdhi zotria këtu tha që çanta, kush çanta? Çantën e kisha marrë regjia dhe ishte plot me libra që u vunë në tavolinë dhe tha unë nuk mund të dal pa këto sepse këto janë unë. Shikoni, unë kam një histori jete ndoshta pak ndryshe nga të tjerët. Jam shkolluar në gjuhën slave që në klasë parë fillore e deri në vitin e dytë të shkollës mesme. Vetëm një gjë, ju nuk keni lindur në Shqipëri. Unë kam lindur në Stambol. Në Stambol. Edhe, nga prinder? Edhe nga prinder nga, me prejardi nga rrethina e Tivarit dhe Ulqinit. Atëherë nëna ime, kur unë isha 9 muajsh, më i kërkoj leje babajt tim që të vinte të vizitonte familjen e vetë në Ulqinën e Shestanë. Në Shestan. Shestani ishte vendi i nënës. Jo, vendi i parëve të nënës edhe i babajt tim, i tatës. Tati thimi ne. Tatë. Atër a i dha leje dhe unë 9 muajsh me një kushrinë e vetë e përcolli nga Stambolli, me anije vinin edhe erdhën në vilaje që quhej atyre. Në këtë kohë plasi lufta e dytë botërore. Në 39-të në Italia sulmoj Shqipërinë. Edhe i matë i qonë fjalë nënës, mos dhe vizë në përdetë se ka rëzike. Kështu që ne mbetëm në shtëpinë e gjyshit tim, deri në 28-ën. Wow! Po, ka shumë kohë mbetët aty. Kur erdhi i matë, pastaj, mas luftës, erdhi i matë nga Stambolli, edhe më kujtohet mu, e lajmëruan nënën që erdhe i kola, kol që hëj baba im, edhe qërën atja e më kapi këtu të faqa, dhe u fa atyre që këshin më ledhë ato, a kësh djali jem. Po, e kjo që, si me thënë, kontakti i parë me baban, me tatën tim. Ishte e njëte kur erdhi, në mbra me i pyti po a këni qërën shkollë, këte këj 9 vjeqë. Se se keni qërë në shkollë, një nga dajat e mi i qili ishte invalid lufte, pjesëmarrës në luftën kundër Gjermanëve, për shqirimin e... I tha, po këj tha, s'ka haber, këj zdi, që mund kam përvur, tha, këj zdi as vizat të bëj. Se? Se është për shkollë. Atëra i matë nuk foli ma, po të nesëme më mori për dorë dhe më qojtë e një shkollë që ishte një fshat aty afer, fshatin Salç. Kështu e fillova shkollimin. Pastaj, kjo historia e shkollimit tim ka shumë, do të duhej shumë të flisja për të, nuk do t'ju marrë kohë. Flitej Shqip atje? Jo, krejt slavisht. Slavisht, në shkollë, në shtëpi? Në shtëpi Shqip, natyrisht. Bile i matë, më tha kështu. A i mësu si quhej Bozho Kostić. I klasës partë, kuajës. Edhe aj një premte shkoj në pazar dhe mëso dhe i abetare për të rritun që ishte botuar në Prizren. Abetare për të rritun, aj më tha, kështa për këtu në shpi, kjo abetare e Shqip, e atje me Bozhën tha, qëfar të duesh? Sa e bukur, e? Po kjo është për shtëpi, abetare e Shqip. Atëhere une e mora atë librin, aj mundohet e me mëson të të lezoja Shqip. I matë, në mësoj mu, si më thënë, alfabetin Shqipt parin. Edhe në dy faqet e apetares ishin T,
Titoja dhe Endër Hoxha. Ah, ishte, flasim për abetaren asaj kohë, domethënë, abetare për të rritur quhej ajo. Si quhej? Abetare për të rritur. Për të rritur. Sepse s'dinin shkrimë këndim njerëzit. Po, ishte. Atëherë unë, meqenë se atëherë këndoheshin këngë kundër Endër Hoxhës. Ku? Në ato kainat tona. Kishte rapsod që bënin zhurmë të madhe kundër Endër Hoxhës. Ata ishin shqiptar apo ishin shqiptar, shqiptar, ishin. Shqiptar, këndonin kundër Endër Hoxhës. Edhe unë e shkarabita Endër Hoxhën. Me qashtu. Dikur, kur shkova në shkollë, pas që nuk ishte kajt ashtu si që thuhej, dhe shkarabita dhe Tito. Në kam tjetër. Kështu që këshërimi im. Atëherë, në asim marova klasën e 8, hoqa dorë në shkolla, sepse në Tivar kishte presion të madhë në ne shqiptarëve, ishim jashtëzakonisht të stigmatizuar. Ashtu edhe nuk ndjeheshim mirë, sa do që kishte profesor shumë të mirë. Masakra e Tivarit, është masakra e Tivarit, ishte ajo që ndikonte në... Më pa, unë kam shkruar për të, këtu kam shkruar shumë, kam një poem për masakrën e Tivarit. Ju qa djenë një e kishit për masakrën e Tivarit? Ju keni qenë i vogël atërë? E, unë kam qenë 5 vjeç në atë kohë. Jo, për qa, kam qenë jo pak më madhë, kam qenë 7 vjeç. Edhe ne bënim rrugën nga Ulqini në Shestan në pranverë me bakti. Sepse zhvendoseshim në pranverë, për në malë, në zonën malore, dhe në dimër, në vjeshtë, këtheshim me bakti në Ulqin. Në këtë rrugë, muan nëna ime më mante për dore, kështu, tek po i afroheshim Tivarit, baktitit ishin, kishin rrugën e vetë, me mushka e me lope, me qeqa ishte. Edhe unë pash një 10-15 njerës të nëzirë, mbështetur të një murë të spitali i sotëm i Tivarit. Atëherë unë më të verova nga pamja e tyre, që ishin gjysë më lakuric, dhe i ka nënës nga dora. Nëna vrapoj mas me, më kapë për dore dhe më tha, më së trem birë, janë Kosovarët. Për herë të parë unë dhe gjoha fjallën Kosovarë. Kjo ishte masakra që këshim. Kjo ishte masakra e Tivarit? Po. Që ti e kështë parë fëmi. Dhe për herë të parë gjove emrin atyre njërëzve që i deshe pasaj gjithë jetën. Si vështë. Po më pas, qëfar mësove për atë që pe me sytë e tu, po s'di e ta shpjegoje? Ulo? Më pas, qëfar mësove për atë që pe me sytë e tu, po s'di e ta shpjegoje? Kush e bëri masakra në Tivarit? Jo. Në moshën 19 vjeç mua po thuaj rastësisht më doli bursa për mësuesi. Edhe më quan në Nikshiq. Nikshiq? Në shkollën normale të Nikshiqit. Kam shkruar për te, unë kam përshqipjet më të mira për një pjesë të profesoratit të saj shkollë. Ishin vërtet njerës të qytetëruar, ishin profesorë shumë të mirë. Por 2-3 nga ata profesorë ishin shovinistë. Ky ishte gjendja jonë atje. Ne ishim nja 30 shqiptarë që po mësonim të beheshim mësues të gjuhës slave për nëzënës e shqiptarë. Gradualisht erëm duke e kuptuar këtë situatë dhe unë nuk desha të behem mësues i shqiptarëve që ti mësoja të të flasin slavisht. Edhe një kontribut kështë dhënë një mësues që më kishtë edhe në mua mësim dikur në Shestan, a ishte shqiptar, edhe në jep të mësim slavisht. Edhe kur dilim në pushim gjatë, e vraponim rrëth shkollës, ky mësues, nuk përja them emrin, merte një thupër, edhe rrinte të cepi shkollës dhe kur në dëgjodhe të fisim shqip, a i në binte me thupër dhe më fol nashke, nashke quaj ajo, fol nashke, mos fol ashtu. Kjo përshtypje unë e kësha mbajtur me vete që fëmi, edhe kur mendoja që do të bëhem edhe unë i mësuës si a i, vendosa të largohem edhe të shkojnë e Prishtinë. Për fatë të mirë egzistonte shkolla normale Shqipe në Prishtinë,
dhe kërkuam shpërngulje nga normalja e një këshiqit. Do të thënë e vërteta që aty ishte një sekretar nga koha e luftës, sekretar shkolle, i cili na përtolli me urimet më të mira. Na dha fletën e shpërnguljes edhe tha, ju kini të drejtë që shkoni në Prishtinë. Kurse do të tjerë që donin të iknin nga që ishte kriteri shumë i ashpër aty në shkollë normale të një kështë, e donin të shkoni në Bosnjë, këta thoshte ai sekretari, këta kanë haram. Këta që janë malazeze, po do të ikin në Malizi. Kjo ishte dalimi. Shkohen. Ata që ikin nga ata që janë vendas dhe ikin nga vendi vetë, kanë haram. Po. Dërsa ti që ikin në vendin tënd, ti bekuar qofsh. Po. Atëre unë në këtë ashtu të rrethon, a shkova në Prishtinë. Për fat atje takova një malësor që ishte edukator në shkollë normale të Prishtinë, një pa luta i quhej. A ishte me gjithë fëmije e familje atje. Më sistemoj në normalin, më sistemoj edhe në konvikt, edhe unë fillova shkollën Shqip. Kam një ngjarje të veçantë nga ora e parë mësimit Shqip në Prishtinë. Me që unë isha më i madhë se të tjerët në moshë, unë kisha zënë vend në fund klasës, nuk mund të zëja vend parë, se ata gjithë ishin më të dhe gjithë se unë. Mësimi i parë ishte lënda gjuhë Shqipe letërsisë Shqipe me profesor Demushalën. Demushala po na shpjegon të ndërmjetë. Bil bil i voshëm pëse për që imon e tjera. Atëhere, kur ai po shkrije dimni në po shkrihet bora dimni, po shkone diska të tiju kështu, në këtë kohë unë më rodhën lotët. Nërsa unë qaja në fund, profesorin pa, kthehej nga drasa, me dorë djath shkruan të diska, me dorë të majtë në zirë të shamin. Po shanë të dhej. Dhe shim të lotët e vetë. Kjo ka qenë ora e parë e mësimit tim në gjuhën Shqipe në Prishtinë. Osa, e bukurorit atë gjojnë ata fëmijët e vegjël që thonë e pse që na duhet Shqipja. Ja, për këtë duhet Shqipje, se ka pas njerës që kanë qare se kanë mësuar dot. Se vetëm Shqipja mund të na bashkojnë e kudo që jemi. E sa më shumë t'jemi ne, aqë më të fort t'jemi. E vetëm këshu shkojt për para, me numrat. Kështu, atëherë, në Prishtinë unë gjeta dhe një përkrahje të madhe nga ishën të nësit. Nga ata në zënë që ishin aty. Për shembull, kryetar të në rrethit letrar që i quhej aty normale, kishim Azem Shkrelin. Ose e bukur, unë e kam jorë Azem Shkrelin. Azem Shkreli ishte në vit 5 dhe atje kishim kryetarë dhe ne nam lidhë atje për më të lexuar krijimet e tjera, për të dëgjuar për letërsinë e tjera. Profesorët ishin këtë gjithë të klasit, ishin këtë gjithë që nga një Bekir Kastrati, e Abdullah Zajmi, e plot të tjerë që tani janë, kanë shuar vite, ma duhet kohë për t'i kujtuar. Në mënyrë të veçantë, rinia e normales ishte në pozita patriotike vlimi. Dhe sa shkova unë atje, ata mua mësovën revistën Jeta e Re. Mlodhën në përshpire. Jeta e Re ishte Tiranë? Jeta e Re ishte organi letrarë që botohi në Prishtinë atë kohë. Ah, Prishtinë, falë, se më ndojë. Aty, midis tjerësh, ishte Adem dhe Maqi, që gjendej në Bulk, kur unë isha në zonës aty, edhe ka than, ka vushi që huaj atëhere, ka pa Rasuli më voshëm, që ishte edhe ajë në Bulk. Po, në Burgun e Hoxhës? Jo, ishte në Bulk në Idrisovaj, në atë kohë. A, në atë kohë ishte në... E po, e këshin burgosur Jugoslavët. Po. E, tashti, këta dy ishin idhuj tanë se ishin në Burg. Edhe unë lezoja novellat e Kaplanit me endje të madhe, sepse ishte Ulqinak, edhe unë e kisha, si më thënë, letërsinë e ti, kisha shumë afer edhe për nga tematika. Nërsa Adem dhe Maqin, gjarpit e Gjakut e tjera, aty i kemi lezuar, edhe në Gjakovë më vonë. Por më vonë ndodhi që
njeri nga këta iuj tanë rëshqiti, që ishte Kapani, kërën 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 e gjitha këtu. Po. Kapani kështë ikur. Patëm një njohjet gjatë në të. Patëm edhe kontradikt në të, për asyë se a i mori një rrugë të shtremër. Edhe përfundoj keqë. Ta shti, a i ka vdekur, unë... Nuk duhet folur, kur dikush des. Sigurisht, sigurisht. U me gjitha ta, në që kuptimi e thoni ju rrugë të shtremër? Në qëfar kuptimi rrugë të shtremër? Fal. Në qëfar kuptimi e quani rrugë të shtremër, Kaplan Resuri? Ma e mund që a ishte një person që përndosh nga regjimi? A i shkroj dhe botoj një libër të rastia, që ishte me tem nga Preshevë, që të regonte të rastin e Jugoslave nga i Shqiptarë. Ishte një roman që u vlerësua shumë në Republikën e Shqipërisë. Edhe Kapani për shkak të asaj, ati libri, merej nga grupe shoqërues, qohej nga nërmarja në nërmarje, nga kooperativa në kooperativ, dhe nga reparti ushtarak në pa, shetit e gjitha ndej për propagandur luftën e popullit Kosovës kunder ish, në hënë, mërëtërisë Jugoslave, po dhe kundër revizionistëve të cilët në këshin rishtypur, robëruar. Në këtë kohën isha i internuar në Tepelin. Tanina unë gatrua pak, e lëm pak Kaplanin atere dhe vemi dhe internimi juaj. Ajo, e lëm pak Kaplanin një moment. Atere, ju jeni në Prishtin. Po. Pse vini në Tiranju, kur ishet mire bukur në Prishtin? Qa ndodhi? Ta shë ne këshim kryua një grup ilegal, patriotik në Prizren, sepse unë përshka këtë rëthana u detyrova të lëviz nga Prishtina në Gjakovë, nga Gjakovë në Prizren. Sepse më rizikohesha nga udhba, më kërkonin udhbe, më këshin marrë atje, më ndoheshin të më trembnin e të më kodihun... Ju ishët dhe printar politik në atë kapra? Sigurisht tani më isha, unë kisha organizuar një greve me nëzonsit e normales në Gjakovë. Edhe këte greve e këshim organizuar une, e kisha nisur me tre shok të tjerë me sistemi 1+3. Duke i porositur që ju u thoni shokve që sonte do të refuzojmë ushtimin, me këtë motivacion, por më stërgunë që u kam thonë unë. Edhe në këtë mënyrë, metëm të pas buluar nga udhba. Kjo që e sistemi 1+3? 1+3, kjo është sistemi 1+3 që më vonë është përdorë në 68-ën, është përdorë dhe në 81-ën në gjithë Kosovën. Kështu që, për shembull, ideja e të seni, nuk mund të kapej nga organet, për arsye se edhe aja shtu e kishte organizuar. Ju ishet kunder kujt? Kunder ishet për pavarësinë e Kosovës? Kush që ajo që ju kërkon? Ne ishim kunder pushtetit të Titis Jugoslav. Sepse ato ishin tokat tona dhe këshin metur padrejtësisht në sëndimin Jugoslav. Kjo ishte... Kërkesa jonë. Ju kërkonit bashkim e Shqiprin? Sigurisht që kërkonit bashkim, edhe nga Prizreni, nga Gjakova, kër shkohëm në Prizren, ne kryuëm atë një grup ilegal. Ne në krye Bedrush Çolakun, i cili ishte i Prizrenit, edhe i takon të atit jetë këta i grupit, që i Prizrenas, me një program që edhe sot, më duket mua nuk mund t'i heqish një presje. E keni programin? Po e kemi, unë e kam thënë kur kam ardhë këtu në 100 herë, jo një herë atë program, që janë ato në dokumentet e ish-ministrisë brëndshme, atje janë ato dhitha. Ky, thashti, thelbi ishte ky, ne do të punojmë për bashkimin e kombi, në një shtetë të vetëm. Dikur lindi ideja që dikush duhet të kalon të kufirin për të njoftuar këtu qeverin që ne egzistojmë si organizatë. Bedrushi, në atë kohë, ka mërvesh më vonun, është lidhur me Adem Demaçin. Adem Demaçi kishte në çdo qytet nga një grup. Edhe grupi ynë ishte pjesë kësaj tërësie të veprimtarisë ilegale që bëhej, si thuash, në shkallë kombëtare, jashtë kufive
të shtetit shqiptar. Atëherë, u vendosë që unë të kaloja dhe të paraqitja këtu programin tonë. O tha u paraqitëm, o tha, si më thonë, në grupë të gjithë ishin të gatshëm të ta kryen këtë detyrë, se atje u shtrua kjo detyrë për të kaluar kufirin dikush, por Bedrushi më zgjodhi mua pa e njoftuar të tjerët, se si ishte bërë ajo, nuk e di, më mori me vete, edhe më tha, do të kalosh ti. E një nga arsyet ishte sepse unë isha nga Shestani edhe mund të kalohen të rabosh shumë më lehtë kufiri se sa në Prizren. Edhe këtë më vasi arsye, edhe më caktoj si shoqërues një shok të grupit që quhet Fadil Cukaj. Më vonë kanë bërë burgje, ata kanë qenë të, është tjetër ashtu që mund të flasë më vonë për këta, për këtë grup. 15 ditë kemi përgjiru me Bedrushin në për Prizren, në përshetitorin e Prizrenit, ku ai mjep të udhëzime, qëfar do të duhej të thosha unë në... Në Tiranë. Në Tiranë. Këtë duhet takonit ju në Tiranë? Në Tiranë unë duhej pa tjetër të takoja dikën në, në Udheqa. Pa diturkë? Pa diturkë? Po. Ju e kështë të dene Udheqës të Shqipërisë atëre, përveç e në Veroqës, dhe dini si funksionon të apo? Ne e dinim që janë të mirë të gjithë. Janë të mirë të gjithë. Dhe kjo ishte, kjo ishte ideja jonë. Atëherë. Shqipëria, Shqipëria, kjo është në fakt, të gjithë kanë parë në Shqipëri janë mirë të gjithë. Pastaj kur u hapëm ne. Jo, jo, se ta tregoj edhe këtë. Atëherë, ne Fadil Cukaj, ju afruam kufirit, edhe Fadili do të më përcilë të mua në kufir dhe do të kthej mërë të lajmëron të grupin që ju ikët, që unë kalova shnoshe mirë. Pa. Sa kalova kufirin, ishte një bari aty, si për zoga, i vetë një bari që i ruën të lopët edhe unë po kërkoja ushtarë që dorëzohem, kufitarë, a i më thirë, a i njëriu, e më thakë, ka do që vazhdo ushtarë, duhet të dorëzohem kufi, prita të më tha. I la dhend si për në brinjë, erdhi aty, tha, kushi, unë thash, jam knenga, po duhet kaloj në Shqipëni. Mirë, tha, prita të. Firi kufitarët që ishin majtë të raboshit, me një emë o Skander, o Skander, di shka kështu, atyre ata sa po morën vesh që unë jam këtu, po do të dërzohet, o tha, ky, erdhen dy veta me armë, aty ku isha unë. Njeri më rrinë të mrapa, tjetin doli për para, tha, duhet lartë, po në duhet lartë. Hiqi armë, qarkej armatin, qarkej, unë e kisha një thikë, edhe e në shohë aty. Atëri tha këti shoku, tha lidhe. Edhe unë që ta dorë mrapa, edhe aji ushtari me lidhu, po dridhej. Po dridhej? Dridhej, kështu nga emocionet. Edhe më shtërngoj fort. I thashu në ti që manë të pushkën gati aji për para. Po? Po për këmi këputi dorë, më lidhej shumë. Ogo, marri, po, po lidhej formalisht, më të bëja ashtu ati ati. Edhe, u më bëhon, mora vesh që këtë djali ishe nga Lushnja, ky kufitari. Edhe mi, po tani me zidhi krejt po thuaj e duar. E nëse, aty e më quen majtë të rëmboshit. Atje që një komandant grupi, a i erdi më kiti krahve një palto, për të mos se ishe me djerës, edhe më vuri në gojë një cigare, a i pi duhanin, pa edhe pi i thashun edhe për herë të parë në partizanin, shikova partizanin e në atë kohë. Edhe mandezi dhe cigaren, më dhe më lanë gojë aty dhe shkoj për të marrë dhe në telefon me të tjerë që ishin zogaj. Në këtë kohë, unë cigare mu po më paktohi unë në dorë a dorë në dhe për e merja me dorë të lirë. Ku në pa kë, që i më një, i thirë jatë, po kë, që shështë i lidhën? Ka shënë letën e atë punë. Ashtu, edhe më është erdi një grupë pastaj nga Zogajç, që do të më shëqëronte. Hynja 4-5 ata. Ja, ta më shani,
qenë ke dash, shkelesh tokën e Shqipnisë. Se të trajtoni si diversant. Qa të të thosha unë, po sigurisht. Po ti nuk i thoshe gjë atyre, po ti s'duhet flisje në ata. Jo, unë bilja gojën që të thosha unë atyre. Po të reme, këto flisje ti, apo prisje më lartë, më lartë. Më zbritën poshtë, atje më pritën dy oficera. Edhe unë thashë, unë tani, unë nuk do t'jap këtu asnjë deklaratë, duhet të lidhe me qendrën. Edhe ata referuan po ashtu, u lidhin me dikën atje, edhe erdhi një skaf nga këto lundra të peshkatarëve të aty afër, dhe më morën e mbun, me një roje, më vun në atë, në brenda në skaf, jo jashtë. Atë si për ishte, më thanë, ata oficerë, më thanë, më së full shqip, këtyre atyre njerëve. Kuptaj. Atyre, unë u folja slavisht atyre, unë, ata, më pjestin për sa gjerande, më kështu mu, ishte veprimi miri i tyre, që unë më së paraqitës asë i shqiptarë. Më quen në Zogaj, në Zogaj erdi një funksionar, po jo, po ka qenë një funksionar i jashtu dhe më quen në Shkodër. Në Shkodër më vund një shpi nga ato të konfiskuarat e ishpronarve, edhe më vund një policat i afer, ishte, ka qenë, a ka qenë e shtunë, apo, dhe qka e tjilë, që kishim edhe të djelen mrapa, edhe më thanë, tani ti këto rish këtu, edhe me policin, vetëm përsa i përket nevoja të tua personale, du të komunikosh gjithë tjetër jo. Në regu, më silin ushqim, kishë aty për të fjetur vene gjera të tila, policin rinë të dera, edhe unë prita deri sa u gëjë e hëna. Dy ditë ka qishë në to, të hënën ka ardhë e edhe zë qishti. Që ishte të zëvëns, më duke të zëvëns minis. Zëvëns ministri rendit. I po. Ka ardhë rajt, ka folur me mua. I kemi marrë ato kërkesën, edhe do të ishë në Tiranë. Më kanë bu në makinë, mjela që rinte për para me shoferin, midis tyre kishe një perde, mrapa isha unë edhe dy policë. Me një gjip për asaj kohë. Më po unë isha kurios të shikja Shqipërinë. Edhe hapja të perden, dikur më këthyë zëvëns ministri edhe në thandë gjotha, jo fa që vini, ani ju mendoni se gjithë ne jemi këtu patriot të mëdhenj, ne kemi armiq këtu, po sa që kini ju atje. Pra naj, më se hapat atë ditare, ke e thonë që do të shkosh shektas, do të qojmë ashtu si ke kërkuar ti. Edhe më se hapa më të perdën, edhe më kanë prurë në Tiran të kino studia. Të kino studia ishte një lavanteri. E në barë nga objektet e tjera atje, plot me qashaf të larë dhe me batanije, po kishtë edhe një dhomë të lirë aty edhe më kanë lënë aty. Unë nuk isha thonë, unë duhet të rri vetëm 7 ditë, se në shpi u kam thonë që po shkojnë në Prishtinë. Nësa kam ardhë këtu, ta shi, mas 7 ditë është delë sekreti. Atër gjatë ditë këtyre ditëve të viri intensivisht oficerë të Ministrisë të Brendshme me bënin pyetjet edhe më linin atje të shkruar. Për çfarë pyesnin? Plot gjëra. Që ka mënyrë organizimit njërë. Çfarë viti ishte? Ishte 62-shi. 62-shi. Në atë kohë ne kishim prishur marrëdhëniet me Jugosllavinë. Urdhë? Marrëdhëniet e Shqipërisë me Jugosllavinë ishte të prishura në atë kohë. Po, sigurisht. Ishte të prishura. Dhe ata donin të dinin për organizimin e shtetit Jugosllav? Jo, ata njëherë donin të dinin për organizimin tonë edhe programin tonë. A, do të shishit ju? Po, edhe unë u afash gjitha ato që dija për këtë punë. Mas kësa ata filluan të më pyesin për objektet e pushtetit atje, në Prizren, në Gjakov, ku janë, në Prishtin, ku kësha qenë unë, në Ulqin, ku janë ato qendrat e pushtetit. Pas ta i fillon të më pysin ku janë, ku është policia, ku gjenet policia. Në Prizren,
në Gjako, ku e kanë Ta njërës ishin etues, qëfar ishin? Njërës dhe që u pysin juve ishin etues, ishte sigurimi shtetit, ishte Ministria Sigurisht, nga Ministria Brëndshme, gjithë ishin oficera që vinin aty. Edhe më bënin pyetjet, unë rria pasaj gjithë kohën, shkruaja ju përgjigjisha një për një atyre pyetje, të nesër me vinin i merrin ato tufë, ato letra, edhe më bënin pyetjet tjera. Shkon të puna deri atje sa, unë duhej, aqë sa dhja, të fosha edhe për garnizonet të shtërat, për shemë unë Tivol, kanë pas një garnizon të madhe ta. Në pjesni ku janë të vendosur ato kazermat e ku janë aty, nga i kanë daljet e gjitha këto dje, me holësi. Deri atje se unë kisha qenë edhe në zarë, për fatë, për shkak se ishin atë jarë mneshtë e zarës, me origin nga krajina jonë, unë doja të lidhesha me ta. Edhe në pjesni po, në zarë, qarë objekte shushtarak, për fatë kisha parë një në ndetëse. Atë që jashtë të asaj, e më pjesin si duke e jo në ndesë, si ishte, sa e gjatë, ishte kodiu të shpa, me hodhësi, nuk po zjatë, për zdoj gjë e interesohëshe. Pra ju bët agent i shtetit shqiptar? Sigurisht, unë nuk isha ardhur për atë punë. Unë kisha ardhur për krisht të shteti im, edhe nuk rezervoja asë gjë. Lidhur me pyetjet që më bënin. Do ishte e ullët nga ana ime, tani të rezervuar. Po, çfarë kërkonin ata juve? Çfarë kërkuan ata juve ndërkohë? Ju kërkuan diçka? Jo, tani ata më kërkuan kështu. Që të... Po, zhate me shumë nuk e di se dheri kërë. Skaq. Kur po kalonin ato, ajo 7 ditë që, unë fillova të shqetësohem. Edhe i fashë ati njerit me ato oficeri, dhe po kalonin, tani kua unë... Unë nuk mund të shkoj pasaj, veç të shkoj drejtën e hekura. Nuk bëjë, nuk shkoj do të dukërgoj do të ilegalitetin. Atyre më erdi njëri i rëndë kështu, me një këfityrë të ashpër, edhe gullë atje për balëmbi, edhe fillojtë me pjesë kështu me fjallë të rënda. I thash unë... Shka marrë dhe këtu për kërsenuar askush. Unë jam, jo tha unë, po të pjesë ta kështu. Ti po na tregojesh 3.000 mau. 3.000, vërtet 3.000 ti, që ju do të atë bërë një luftën ati, ju do të, ju bësë qumësht, do të shironi Kosovën ju. Dhe se nuk më pëlqeoj o bisede ati, edhe shkoj aji, e të nesër me ne. Nuk me erdi më njeri, kë pas ka qenë Asim Malikoja. Asim Maliko? Asim Malikoja pas ka qenë, më vone kam marve, që erdi për të funit. Të nesër me një policë, më ndore në ndej, të autobusi urban, nga autobusi të treni, në tren, në sukëth, nga sukëthi në shjak. Ishte një qendër, emigracioni, që shëquaj qende emigracioni në Shijak, ku më lidhëshin gjitha ta që kalonin kufirin. O, të quan atje, dhe më dhe nuk të këthyën me pas? Jo, jo, aty. A që i bjes të kam besuar? Një marë e punë, në shkoha drejtë në Shijak. Në Shijak më majtën 4 muaj. 4 muaj e dishtë më tepër. Aty kisha një dhomë vete në 4 dytë. Ishte një dhomë e gjërë me 2 dritare. Atje një krevatë, aty një tavolin me 4-5 karike, edhe kisha përhetuës një bashkëvend astimin i mërë me kuli quhej. A ishtë kishte 10 vjetë që kishte ardhë, para jasë 10 vjetë që kishte ardhë si unë. Por a ishte bretus? Ishte oficer, tani ishte major më duket mu me gradë. Më falë vetëm një pyetje, do me thënë nuk ju besuan është idea, fakti që nuk ju lam të ktheheshit më pas, nuk ju besuan... Jo, nuk është kuna mos besimit, nuk është, ishe vendimi tyre, unë nuk i kam hyra saj ashtu, por i meri, më merte në pyetje ditë për ditë. Asë njëherë nuk më tha një fjallë të keqe, asë njëherë nuk më tha një fjallë të rëndë, ja gjitha saj kohë. Vinte, më bënd të pyetje, dhe nga njëherë më thoshtë, o gjok, a i shek të thinja, ata sërbet në i kanë gjerë të thinja. Ka që ishte në biseda me i mërë me kulin. I kulën barë e jo, qarë, duhej, të thosha unë,
me hodhësi shumë gjëra. Edhe unë mbaroja së shkruari, hidhja firmën në fund edhe vazhdonte kështu për 4 muaj me radhë. Mas 4 muajsh vjen prapë, jo, merdhe një herë një që më vonë ka marrë vetë ka qenë kryetar degë, e diku këtu. Duhur se diku. Merdhe bashkë me i merrin. Një seancë pyetjesh. Dhe ky filloi të më thotë, ti e di anglishtin. Unë vërtet unë gjermanisht merrja vesh dhe lexoja. Frëngjisht di edhe kisha dhënë edhe mësim frëngjishtin. Italishtin merrja vesh, lexoja. Slavishtin e dija mirë si shqipen. Po anglisht kur nuk kam mësuar, kur nuk kam ditur. Ajo ti e di anglishtin, sepse ti po përdor këtë shprehen ja, po ja. Po shumë këtë e kam nga fanë noli mu, se kam nga... Ajo shu o kështu, dikur i thash ati i merët që ishte me tu, sa tu i thash në këto kushe unë nuk flasë ma. Edhe e myllin, u detyruan ta myllin atë seancë. Dhe vazhdoj pasaj më vonë në gjera tjera. Ditën kur do të mylli i krejt qëndrimi im në Shijak, kësha prap mjavaq. Ka ti ishte dhe ky. Me sa të ky ka qenë kryetar dhe nuk që qa ka qenë. E thashëm, ky është silë keq me mua. Silë keq, unë me këte unë nuk kam, nuk kam biset tjetër. Dhe se tha, s'ka gjitha këtë tha, është shoku yun, tha më su, ashtu, dhe tha tani tha ne, tha kemi vendosën që ti të zhvendosë shkënet, mos rish më këtu, do të qojmë, tha, një vaqi, më tha, do të qojmë në një vend, ku ti të kesh pun, edhe të kesh mundësi shkollim. Këto dy gjëra do të plëtsojmë ne si shtetë. Pun dhe mundësi shkollimit. Pun dhe mundësit e shkollimit. Mirë, unë ka që duhet, është duhet gjithë tjetër. Edhe më tha, po do të kërkosh të rejmë, tha, se ti nuk e kërkosh të rejmë politikë. Për njështë, tha, ne të nëzirëm në kufi dhe s'kemi për jeshti për ty. Atërë më nuk të të rova kërkova të rejmë politikë. Ma diktuën, ata një copë. Ashtu, vola firmën edhe e dërdova. Mirë, tha, tani, tha, me ka që tha jemi në regullë. Pas një dy ditë, shërë dhe morën mua, me një makinë, kamion qina, që ishte nuk e di se shfarë, jo, kamion vogël, që ishin këto, zisa. Edhe më qua në Tepelin. Shë qua me dy policë, një natë jetëm në Vlorë, pasaj të nesëm në rrugën e Sararis, aty në Tepelin. Tepelin ku në kam? Në Tepelin me dozuën dhe këpunë e brënëshë, nuk kishte kamp atyre. S'ishtë për kampi i famshëm? Ishtë hequr kampi, në 62, s'kishtë e kampi. A, s'kishtë e më kampi? Jo, jo, ashtë i kampi asë gjo. Tani këtu ka histori shumë gjatë. Në Tepelem do rëzuhon dekët brëndshme. Atë më pajisën me një letër njoftimi me leje qëndrimi, një leje qëndrimi, kishtë e forën e pasaportës, me leje qëndrimi, kisha drejt vetëm në Tepelem, e jo asë në Malije shkoja. Pra ishte shumë i kufizuar e rrethi i Lëvizjes. Edhe më dorëzuar në fermën e Beqishtit. Atje ishte hapu një në bëllëtuash. Edhe atje vinin punëtor nga kooperativat, ata që kishin vështësi ekonomike në kooperativ, me leje i silin aty. Ndjes një moment, ju vinit nga si veprimtar politikë, vini nga Prizreni, vini nga Prishtina, vini nga Normalia, përfundoni në një ndërmarje në Tepelen, ndërmarje bujësore. Po. Ishte kjo që doni t'ju? Për dy muaj më ka ndalë thinjet. Isha 23 vjeqë. Ajtë që i shikoja, po më dilin thinjet. Me i thotë, unë s'kisha, poja, ajo ishte, si më thënë, vendim qeverie. E vendim qeverie, po s'ishte qeveria juaj ajo? Jo, nuk kundështova. Nuk kundështova? Në qëfar përmë dështë, Shqipëria ishte e mirë për ju? Jo, e quja dishka normale, që të pak të rundë do të kaloja një farë
kohe kontrolli kush jam unë. A, ishte ideja që kjo quaj kohë kontrolli. Do të qeveria, do të binde kush jam unë, çka jam unë. Edhe veç kësaj unë kisha dëgjuar që ka shqiptarët, jo shqiptarë, por kushtë që ka rënë të kufirin, kishte një qermë, kishte një seman, ku grumulloheshin këta që thyen në kufirin. Kishte plot shqiptarë. Kështu që unë atje isha gati si privilegjuar, sepse vetëm unë isha aty në atë fermë, dhe gjithë tjerët ishin vendas. E kuptoj. Ashtu. Ajo kishte e ferma, kishte një 200 punëtorë nga qyteti aty, unë isha i lirë dilja. Ashtu, vazhdova shkollën. Aty kisha dy profesorë që ishin me origjinë nga Malësia, një Jusuf Çetkaj edhe Hajdar Çetkaj, dy vajzër. Njeri ishte historisë, tjetëri geografisë, në atë shkollë. Edhe unë atje bajesha si veshka në jam të thuash në shkollë. I manin mirë, u trajtonin mirë. Ja, ata profesorët e shkollës mesme të pelen, me manin mua me gjitha, me gjithë privilegjit që mund të kishte një, se unë natën, vazhdoja natën. Po, jo, ditën punonin. Isha, po, me familjen, kishte të lidhje edhe të majë? Me familjen u lidha në përmjet Stambollit. A, në përmjet Stambollit, po, sepse... I mati i shkroj një letër një Beqo Dukiqi që kishte një shok në Stambol, edhe a i më qonë, ja qonë të letrat të ati, e a i nga Stambolit më qonë të mua, mua më vini letrat në Tepelen. Po. Atër unë prapë u këtheja përgjigje, kështu, po kështu. Fidim ishte më vonë, pasaj u lidhem direkt. I takuat më prindrit? Vonë, shumë vonë. I ti mati, jo, nënën. Të flasë edhe për këtë më vonë. Atëherë. Te pelen? Jo, jo. Këtu kam tani unë ngjarje me Kadiras Biu. Te pelen? Po, te pelen. Kadiras Biu vinte për gjah në një lagje të atje që quhet Malas. Kishte njerëzit e vet atje. Dhe këta të banorët e Malasit ishin qëtë gjithë në ferën, punonin atje. Kishin edhe disa privilegje se ishin antar partije, gjëra tilla, jo roje, jo kështu. Edhe një natë mua më thot një nga këta, një Vero Mala si quajaj, Vero Alik, no, Alika, më duhet. Më thot o gjoku, thot në, i tham shokut ka dëri, që kemi nevoj për një normist këtu në ferë, normist, a, në shka logaritar, ti kemë arruar shkollën, i tham shokut ka dëri, pa i tha, ne se kemi pru aty për normist, pa kemi pru për punëtor të thjeshtë. Edhe, s'kemi që bëjmë, fa në më shoku ka dhe rikë që fa. Kështë e sinjali parë. Mirë. Ndikur, mas kësaj situate, një kryetari bashkime profesionale i fermës aty, shfryzoj një rast, ditë shiu, ishin 200 punëtorë. Rrinë, kur ishte dishiu, deri sa maron të orari i punës, rrinin aty dhe gratë punonin me dorë aty dhe tjerë luonin domino në brena në ambjentet vërshë. Se nuk punoj? Nuk punoj. Edhe këj kërtari bashkërë personale shfrizoj rastin e tha, me që jemi këtu mledhë, unë duhet ju njoftoj, ju jap një njoftim. Ne ju e dini, ne kemi këtu një Jugoslav. E kemi mbajtur si djalin tonë. E kemi trajtuar si vllan tonë. Por ai po na del gjarë për në gji. Unë ngriva, ishen gjithat, me distyre ishte edhe kjo që kam bashkëshorët e tani unë. Se nga Tepelena e ke gruan? Jo, është nga përmeti, po Tepelen kishe familjen edhe ishte në ferë. Asa e bukur. E mirë, me akuzuan rëndë, si kur unë po përhapja aty parulla antipartije, punë në shtetit e kunër ashtu. Atyre një sekretari u nëzatë të partijës që ishte po nga Malja, si drejton të mbledhjen. Edhe këtë kërtari i bashkërë personale, edhe një grupa tje që drejtonin mbledhjen, edhe dolen me përfundimin që unë të largohë e mandej, edhe të në me qoj shteti diku tjetër që ata nuk më donin të më kishin në gjirën e tyre. Atëherë unë e pashë ngushtë vetën,
Se e dije që në qose do shkoja në event tjetër, do shkoja me një fletë qoqërimi që ky është kështu. Dhe sa po këshin të dalë ajo e drejta e fletë rufeve, në atë kohë. Ska qënë, sa e 67, se, ta. Atër unë shkova të dhoma, unë flinja atje, dhe bëra një fletë rufe. I thash, armik i këti vendit, nuk jam unë. Sepse unë e njohë mirë vetë vetën. Armiqë të këti, taj partijë, ti veni janë, sekretari partijës dhe kryetari bashkimit, a tha janë armiqë, që më shpallin mu armiqë. Edhe shkova e njita, atje taj sendaj kuqe. Po e dhja që do të heqin. Edhe majta kopjen. Erda ushtriva të krevate, ishën shekëshu, ishën Kërëvat dy katësh, atë ishin 16 veta në dhomë. Edhe unë kisha dhe një dhamë psipër dhe një raft me libra që ledzoja gjithë natën aty natë. Edhe mas një orë shkoha për të parë ku fletrofenë prapë, ishte grisur. Atërë kur e pashë që ati ishte grisur e i vura tek kërëvati, kopjen e asaj edhe poshtë për asqarimin. E kam vua tje ku ka thënë partia, po atje armisht e partijës nuk e lanë, këte fletërohe, pra na e kam vua këtu. Edhe bëra 5 ditë ngreuri. Ushtriva si për batanieve, vetëm me i palto, edhe ngreuri e të vërtet jo këshu asë me ujë, asë me bukë, asë me gjënë. Vinin ata njerët, a e kësha vënë atë, fletrofen aty, po kisha vënë edhe një spat të vogël në një stek, duke një anxherë bishtin që ta shumë. Që mos e prek, do më të. Që mos e prek kush, këta që me gjaku. Njerëzit vinin, që një shesh aty, edhe paradhomës, kalonin edhe, bënin një harkë këtu për parë, që po bënë gjoka. Gjoka, po gjoku, më thoshin ata mua. Shalka, gjoku, kështu. Po, sigurisht ata bisedonin me njëri tjetrin, që akuza ka qene pa drejtë, që unë nuk kësha sjela asë njëherë ashtu. Edhe u mush, ajo, opinioni aty ishte në krahun tim, nuk kështë në krahun e tjërëve. Ne një ashtu 5 ditë, mas 5 ditësh, të pari unë, shkëm shpoj, mas 5 ditësh me vjen një, nga ta, fermës atë të administratës edhe më thotë, po të kërkon kryetari i degës për në të mërshme, ishte Toti Keqi, që ishte edhe ajë nga përmeti. Një burë e mirë, një njëri njërëzakonisht i arsyshëm njëri me kështu. Dhe unë isha qëruar nga ashtu, u shkova dhe në degë, jo, nuk jesh isha qëruar. Duko në gjithur si për nga ura, është një pasarela të nga ura, mba është a për gurësh. Se s'kishe fëqi? Ishte shemaruar. Shkova të kryetari, ishin dy oficera që shëqronin aty, ullë atje, atër e qava shumë. Nuk ma është. Ndikur mundu dhe mi qetësojnë, e më thamë dhe jo, partia nuk ka gjënë e tjeje. Ne si dege brëndshme, kemi mendimin më të mirë për ty, ata shokët kanë ka burë. Se shumë pasat do shkojmë burë. Jo, thamë, burë nuk do t'i qojmë. Po, i ka thirur ta shoku Elmas, Elmas temja ishe sekretari parë. Nuk e dhja e diti, nuk e kishte një dorej. Jo, nuk e një di, po, pse ta bënë ata aty këtë gjë? Pse me ndonë që ta bënë? Asë sot nuk e di. Nuk e di. A ti nuk thesh pas të kuptosh qëfar? Bo, vonë, të thëmun pak më vonë që ka nërë. Jo, ma thuaj tani. Jo. Ma vonë ndodhë që po kë që kishte shpifu kunder meje, shpifi dhe kunder qazim shevët edhe asaj u heqës e pionierve në Komitet Partis që vranë vetën. Kush është kjo? Qazim shevë, dhjetë të majtë i fjalime në rrota pasaj lidhur me këto kunder thashe themeve. Nuk e ti këtë histori, se nuk e njohë shumë njërë atë kohë. Po kë njëri ka... A i shpifi të kërë ata këshë një histori dashurie? Po kë njëri ka shpifur për ta. Edhe ata vranë vetën në brena në Komitet Partis. O, e di këtë histori. A, ashtu.
Po, që krijoi idenë që ata kishin një lidhje të dy. Po, ata ky ishte i martuar, gjëra të tilla, ky kishte gjurmuar ndjekur andaj. Dhe ata vran veten në zyrë të dy. Veten në zyrë të dy këta. Pra, shpifësi ishte po ky që kishte shpifur për mua, ky kishte si profesor me sa duket drejt që merr vesh se kush ishte ky njeri. Mbas vetvrasjes së atyre dy njerëzve, çfarë ndodhi me këtë njeri? Me kë? Shpifësi. Çfarë ndodhi unë? Exact, nuk di ta them, po di këte që mas 90-s unë ndesha disa dokumente për që kam qenë në Pelerin disa gjera dhe midis tyre shkollave të ky. Pelivan që e ky. Pelivan ishe vërtet. Shkollave dhe ajma dhajnë të pësullë. E gjitha në shpi ishte. Në shpi? Se që është bërë me te, unë nuk di të them. Ashtu. Ka që kjo lidhur me këte. Mas kësaj, mas greves furisë. Më thirën në seksion të arsimit edhe më thanë, do bësh kërkes për studime. Doli për mbarë kjo, edhe do bësh kërkes... Duhet ngritë zëri, do me thanë. Kam një parantez këtu. Po, kusa po kisha lënë greve në uris, unë shkoja dhe haja drekën të një restorant privat aty në Tepelen. Edhe aty vinte një student i inxhinieris, më vonë inxhinier kimist nga më të mirët në Republikë, Namik Luci, quhej, bashkë me një shokun e vet, Ahmet Sadiku, të dy pejan nga peja. Po ky Namiku ishte martuar me një vajzë nga krasi i Tepelinës. Dhe kjo vajzë, do hënuse ati, ishte mësuese me Maliej. Edhe Namiku vinte takonte bashkëshorten, kishin edhe një fëmijë të vogël në të kohë, sa po kishte lindur, edhe hanin buk aty. Unë isha njohur me ta më përpara. Po tani kur, mas kësaj greves që bëra ashtu, nuk u ula për në tyre, vetëm i përshëndeta dhe ula më vete. O të rata u qënë prej anë dhe rënë këtu. Edhe në qëka ke pas, qënë smu, qështë ke punë, isha i ashtu. Tha shumë jo, po unë kam po një grevurie. Po qërë, dhe vëjë. Në socializmë i pushkatojnë ata që bëjnë grevurim. Ti gjallë, je. I thash unë gjallë, jam bo, nuk me pushkatojnë. Për kunda, dhe bo, më shumë prapë të puna ku isha, gjera me ty. Atere këmë vjenë në Ministrit Brendshme, direkt. Edhe aty këtu ka qenë një drejtori, drejtoris tretë, Skender Batska, ishte nga Skrapari. Burë më të mirë, unë s'kam hasë në njëherë. Osa shumë burat mirë pas këtë akuar? Do, sa po, shumë burat mirë pas këtë akuar. Shumë, po. Skender Batska. Sa po e merdesh, ja thanë, këta që po një shokun të natje po e persekutoj, në të përin. Edhe këtë qonë një Neki Lengu ishte, në sa di unë Gjiro Kastrit, një oficer. E dërgojte unë atje, këtë u takua me mua dhe këtë më tha tani, do bësh kërkes për shtetësi, do bësh kërkes edhe për studime. Thashëm për shtetësi nuk bëj ma kërkes, për pse s'bën kërkes për shtetësi, nuk bëj sepse unë kërkes në funit, njerën vitë kishim drejtë në të kërkoj, kërkes në funit kam thënë kështu. Qo se smjepet mu shtetësia, ti hiqet edhe agjëleshit, sepse dhe aji për te kufirit e ka shtepin. Ti hiqet edhe në qëmi e hoqë, sepse edhe ajo është nga libra. Atëhere, për të hiqet atyre shtetsia, atëhere mund më smjepet mu. Jo, ata ta kënë shtetsine, unë jo. E këmë tha, këmë e këmë tha, o gomartë, ati me nëtë ja kemi qërë gjëleshit, atë... Letra tërte! Atë e këtha ndosje, këtha atë, dha. Po mirë, po bëj kërkesnë. E shkëmë kërkesnë, mu dha shtetsia me njëherë. Mu dha shtetsia edhe pasaportizimin e kisha në Tiranë. Edhe më dha e drejta e studimit, e rrëdha student në Tiranë, në provuën të më qojë në bujqësorë, edhe unë thashë unë bujqësi, jam agronom i maruër, pashkuër, ati s'ka nevojë. Jam marrë me bujqësi, plotë. Më thanë të shkojmë në mjekësi, jo, në mjekësi, nuk di kimi, që di kimi në kam, jam zero në kimi, dhe ati e ka kimi. Po ku do të shkosh në gjullet e si Shqipe. Edhe më quonë atje në fakultet. Marova 4 vjetës aty, shumë, ka që një lullëzim,
shpirtëror me gjitha gjërat e tjera. Ndryshoj, domethënë jeta jote më në fund. Po, të gjitha. Po ndërkohë ti kishe një shoqe në Tepelen. Në ndërkohë, vol? Kishe një shoqe në Tepelen ndërkohë. Jo, ne nuk ishim lidhur. Ah, thjesht nuk kishim lidhur, thjesht kishim njohje kaq. Dikur kur isha në vit të tretë të fakultetit, tani un po më kalon të mosha, më unë duhej pa tjetër të krijoja familje. Edhe i vura në resh një, 2, 3, 4, 5. Dhe, këpët në resh ju, ato që mendonit që mund të martoshe? Po, përdoj njërë këtu, po pranoj mirë në mund të shkojt e këtë tjetër. Që ishte. Edhe i pa makinës e shkohon të prelenë, se pe kisha marrë vesh që i fotinia, kam arru dy veçarin në Shkodër dhe ishte mësuse në Tepelin. E unë tani, do të paracit e shanë ra pa te kjo. Shkova se kisha një nga ta djemë që kishin shëqruar ne në për Tepelin. Pse shkua në fillim të Fotinia? Ulo? Pse shkua të Fotinia në fillim? Po ajo më kishte, më kishte në përshqype në mu. Ajo ishte vajza që, më thonë, nuk... A ishte vërtet një lidhje e paporositur, një lidhje... E paporositur. Po, atëherë, shkova në Tepelen, takova një shok, ishte mësus atë që bashkim zemani quhej, edhe i tharë dy gjë, ku e të fëtërinë e kemi mësus, e tha këtu fa, o tha, i tharë shumë, e po mirë, tha shumë, do të takoj. Më të regoj ku janë provime, se mereshin provime të vjeshtës në atë kohë, atërë tha i gjenë aty dhe shkova unë atje, ishin të gjitha ta mësusit që më njihin e jihja, u takuam me gjitha ta, midis tyre dhe Fotinia, e pashën që filloj të frytëroj ajo. E kuptohet të mirë. E mirë. Se po na dëgjon, po na dëgjon, Fotinia. Ja, japim. Atëherë. I thash Fotinis, unë dhe bisedojmë pak mu ashtu, po mirë sa unë kam provim këtu. Ashtu, edhe në atë situatë, unë i thash që unë duhem për qojmë njohjen ma thellë, si të është mande, dhe kështu që ne fillon lidhjen. Atëherë unë, gjdo të qëtu unë, gëjesha në Tepelen. Tepelen. Në atje gëjesha, kjo dilte 2 minuta dhe ikte në shpirë dhe në punë dhe veta, Fotinia, me i dhate, përfunduam, jo përfunduam, por ajo ishte vajzë 68 kile, dhe jo erdi në 25. Pse kështu? U trema unë që ajo, për arsye se kishte kundërshtim nga familja. Nuk donë dhe familja, se ti ishe Jugoslav. Nuk, familje, Rudin, familje më të mirë se familje e Fotinis është vështirë dhe gjesh në Shqipëri. Sa pukë. Por, propaganda. Propaganda. Në kishte bërë të dishojmë të njëri tjetëri. Ashtu. Fotinia është mbesa e njerit nga patriotët më të mirë që ka Shqipëria Jugut, apostol Barko Marishova, e ku është kemi bërë një liber. Keni bërë liber edhe për familjen e Fotinis? Po, për atë kaq dokumente. Apostol Barko Marishova. Ashtu. Atëhere. Ra dëshmor për gjuhën Shqipe dhe Shqipërin. Po. Atëhere vendosëm të martohemi, pa miratimin e prindëve. Me gjithë se i vlaj në tha hajde një bëjnë i dasmën të kun, ishte drejtor shkollë në Përmet, Fotinia nuk pranoj, derisa babi nuk do unë, edhe kemi shkuar në Korçë. Në Korçë kisha unë një ishë mësusin tim të Prizrenit, Rifat Kuçi quaj. Familje jashtëzakonisht ishte mirë që përfundoi tragjikisht. Edhe aje në lëshoj një dhomë në banesën e ti, dhe aty kemi jetuar një vit në atë dhomë. Unë student akoma, Fotinia mësuese një fshat vinçan quhet, afër Korçës, dhe jetonim në shtëpinë e Rifat Kuçit. Ajo si bishpije në atë familje.
unë si djalë shpije me dajtoresha pra në familje, edhe në fund të shkollimit, unë u emërova në matë. Në matë? Në rreth matit. Basi mbaruat shkollën në Tiranë? Basi mbaruam, emërimi doli atje, më kanë për 2-3 vjetë, unë e ja 25 vjetë atje. A, do më këndë një 25 vjetë në matë? Po, e, ashtu. Edhe mirë më doli, nuk më doli keqë, unë nuk jam i pendua që kam jetuar në rreth matit. Fotinia erdhi në matë, ju jetuat të dy në matë? Fotinia me njerë, mori shpërngullin atje, edhe me gjithë djalin, Dardanin. Dardan, që po, Dardani që ishte disa muaj, edhe shkuam në Burel. Jetuat në Burel? Në Burel, një shefarsimi, zëvenc shefarsimi, në tha, ne mund t'ju majmë në Burel, se na duheni, të dy vetë, po shkemi ku ju të rehojmë. Bureli është mushtë të rinin hotel, nuk ju intereson. Të qëmi i vend ku ka qërë dhe për fëmi, edhe ku ju mund të punoni e na qëmë në Fulqet. Ku? Fshati Fulqet, quhet, në afërsit Klosit. Aty ne jemi nga 50-60, aty. Edhe aty pata fatin që merdi prap një njeri Kadrias Biu që në turbulloj. Të pas kanë tjek njështë dhe Kadrias Biu? Nuk e di, a i ishte djali i shoferit Kadrias Biu. E këshin, pse e prunë atje unë se mora vesh, por a i po sile i keq me vajzat e shkollës, ku unë isha mësus kujdistar. Ram konflikt me te, nuk ma vunë veshin atat pushtetit, s'ma vunë veshin, e me denoncuëm, atë e përnë, e mërë të një vajzë të klasës 8, edhe mante anë në për misra, në për rëqumë. E denoncuat? E denoncuëm, nuk më na e vonë veshën, në këtë kohë, në vjeshtë, të ati viti, vëdhëq i matë në Ulqin. Kërë në kështë akuzuar, ne si familje që fëmijën po e edukojmë me frymë Jugoslave, sepse dhe djalit ja kemi vuhemi në Dardan. Ky Dardan është i huaj, është i yni. Edhe këta e mësojnë djalin me thonë, nga jeti jam nga Ulqini. Fotinia kështë e mësojnë dhe. Jam nga Ulqini. Do me thonë këta në armiqë të këti vendi. Ky. Pa, i qëfar ishte atyre? Ky ishte mësuës matematike, por po mbrohej në këtë mënyrë. E kuptaj. Nash. Atëherë kur vdiqi mat, kolektivi i arsimtarve dhe erdhe për në ngushëllime, midis tyre erdhe dhe Bujari, Bujari quhet. Atëherë i Fotinia, e thirri atë, i fa hajde, hajde njërë këtu. Doli e me mendimi që do t'i japë në një detyrë për në një pia, për në një gjo. E qitit e shkallët, e i tha dhe gjo, a i që ka pëdhe, kur tha është në Ulqin, për i tha nga ke bërë Jugoslavë, ne, për shkeven, të si shpate turpë që erë dhe këto. Edhe i këse po të shty nga këto shkallët dhe të mërëzishë nga ashtu. E kërës në në këj po nuk dhjesht, po fëndodhë për jashta. Po. Po, bëheja jo, ceremonia e ngushëllimit, atë qëfar ishte, kur këj i qënë një letër sekretarit partisë që ishte aty. Këj Bujari. Edhe i thotë, ta thotë, më kanë zjerë për jashtë, edhe më kanë prezonë, edhe Fotinia e alla letrën ati, pa e papër, pa gjë. Atërë tha, aji sekretari partijës, tha Gjok Daba, i tha, shqiptarët e kanë kështë zakonë. Po si e kanë zakonë? Jo, jo, kështë tha, si unë zia gjë fare. I tha, Fotinia, i tha, mirë tha, i shqerojmë të gjera më vonë, ju të nderuar qofshi, ne kemi ditëzije, nuk do të merim me këtë punë. Edhe kaloj kjo, mas kësaj, shefi i arsimit, më bërë një mbledhje tjetër për këtë djalin. Edhe atyre, Fotinia më tepër, që sa unë, i thamë atë shfarë duhet, thamë edhe e hoqin, ne e quen në diku një shkollë tjetër. Ma vonë, këte e kanë kapur me një vajzë tjetër,
drejtori i shkollës është detyruar me shkallë të ngjitet nga jashtë për parë që përbën kënë në klasë me një vajzë tjetër, edhe kanë detyruar të martohet me të. Kështu që punë e këti njeri u të kadrejtë dhjetë. Ishte e përsëritur. Ky njeri i tani. Unë nuk di, a qa lidhe s'ka pas, unë nuk di. Si vazhdoj jetë a ju e mbas të nëndjetës? Po, po, ma, jo, përtë, më falë. Jo, kjo ka qenë parë nëndjetës. Jo, e kuptoj, po pastaj, pastaj... A, mas në, po, mas nëndjetës që kështu puna. U këthyët pastaj, u hapën kufit? Po, mas nëndjetës, herë në radhë parë, unë e pashtë arsyshme që nuk mund t'jem më mësues. Për arsye se u thyen gjithë dramat e shkollave, u shkatruan, kisha një bibliotek me 12.000 libra brenda në shkollë, krijuar ndër vite, që ishte, si më thonë, një mbështetje për gjithat shkollat ty. E u shkatruan, me gjitha anët, mori ashtu edhe unë, më nuk qesh një gjenje t'i dalë zotë në saj shkolle, edhe nuk e quajta ma të mundshme për të vazhduar. Kështu që kërkova, ishte një regull që dilje në pension para kohë, kërkova dalë në pension. Në këtë kohë, kemi shitur një top tonën në Tivar, që e këshim nga familja, dhe blem në Shijak, aty ku jam unë sot, një topë tokë dhe një shpi. Në Shijak? A, se Shijak të aty më ishte, është një vend aty, një vend shumë i mirë, një vend shumë i bukur, edhe jemi vendosur aty nga 93 Shijak e ndej. Ka 93 Shijak ndej në Shijak e një jetuar? Po, unë aty kam jetuar, fëmijet ishin shkolluar në Klos, shkollën e mesme, edhe pasaj vazhduan shkollën e lartë, të gjithë duke mbajtur njëri tjetërin, duke shkuar në djali ma 13 herë ka kaluar kufirin e me Greqin. 13 herë edhe më në fund pasaj kaluar në Itali, nga Italia në Gjermani, edhe majtën njëri tjetërin, rritën njëri tjetërin, shkolluan njëri tjetërin, dhe tani këshu i kemi të gjithë. Tani ku janë fëmijët? Tashti, Dardani është në Karolinë, në SBA. E ka marrë vizën me aplikimin e parë, pa asë një kundërshtim. Pse? Sepse kishte vend linje në Korçë. Edhe me sa duke të atje ka një lopë korçarës, që kush ka lindur në Korçë, shkon direkt në SBA. Edhe shkoj atje, atje u martua, ka dy fëmijë, iku nga New Yorku se nuk i përqo, po diplomoj atje, është inxinjeri për këto pajisjet shpijake, edhe është në Kararin. Ka blerë një shpi atje, edhe jeton atje. Atje ka një grupë shqiptarës që janë afer njëri tjetërit, mbaj njëri tjetërin, jetojnë. Si në Amerikë ma, mirë janë, dhe kështu, fëmijët e tjerë. Ulkina është e dyta që ja vori emën Fotinia, për t'i dhënë përgjigje këti që nga thoshta Jugoslav, ja vori emën vajzës, atër lindi ajo, ja vori emën Ulkina. Për të thënë që shikofte, nuk ka një kusht në ndaloj ne për të dashurat dhe unë tonë. Mas Ulkinës lindi Auloni, ati i thashun, tani të shkojmë nga jugu, nga më në veri, edhe i vumë emi në Aulon. Pasaj djali tjetër, lindi i katërti, fëmija i katërt, dhe shkojmë më në jugë, i vumë emi në Molos, për Molosin. Pasaj kishin dovër demonstratat e të dhe njëshit, edhe ne menduam që tani erdi dita jonë, edhe fëmijës pestja mu me emin dit jona. Dit jona? Po. Osa e bukur, dit jona. Po. Dita jonë s'ka rëdur akoma, me shtuket. Kështu, tashtja ta janë rritur, janë të gjithë me profesione, janë inxinjera, arkitekte, gjithë. Na vinë aty dhe bëjmë
no, si më thënë, arrin afer. Të thonë do njerë, si e zënë gjithë jetën, si të ka ndodhë jetëa, qa ke bërë, si a ke dalë, të nga të smojnë, të, si të thonë? Po, më thonë, ta pa më hajrën. Por ama, edhe pse të nga të smojnë, ata me sigurie duan ja, sigurie, shqiptarin ja, si që ke mësuar. Jo, nuk mund të bile janë më të mirë se unë. Kuptimin e patriotizmit, pra arsye se ata shohin më gjerë, shohin më thellë, mundohen të reagojnë si mas kohës, kështu janë. Gjithë të libra e ke shkruar gjatë saj kohë, mbas 90-s? Urdo? Mbas 90-s janë shkruar të gjithë libra? Po, në 93-94 në shkova në Ulqin. Edhe takova njërës e mi atje për herë, pas, me thonë, mas largimit. Dhe midis tyre ishte edhe një që jeton të në Chicago, një mitër pekaj, shestanasaj, me një daj hero që e këshin vrarë Jugoslavë një kohë në hershme. Edhe aty, në kohën kur unë isha të kushrinit e mi, këj ishte bajanak me një kushrinit tim, edhe erdhi e tha aty, mërë, tha, ta më lazesa po shkruen libra për Tivarin e për krahinat e tyre, gjithande, ne s'po shkruen, mas gjo, ne s'kemi. Atere, këj kushrinit e mi, tha, shiko, tha, që ku e kemi, tha, njëri unë që mund të shkruen për Shestani. I tha, shumë mund të shkruen për s'kam pare. Atere, këj mitri, pësa shabon. Sa duhet? Këtë ikon sa duhet, i thash. Edhe ndori një sasi, Deutsche Marka ishin atere, edhe i la me ta unin. Unë i mora ato, ato tolla, edhe i futa në ashtu, edhe ta shi isha i obliguar të shkruaja për Shestanin. Isha i detyruar. Edhe në shpi, më tha po të një është, na ke fut në borç. Sepse duhej pa tjetër tani të ashtu. Mas kësaj, kam shkuar shumë herë në Ulqin e në Tivar. Më ka një murë vlaj, Pal Dabaj, për të shëtitur edhe një herë krejt krahinën tonë të Shestanit dhe kemi mbledh toponimet, një për një, në çdo fshat. Imi shoqëruar nga një vendas aty. Atëherë, mund të di diçka? E para njerë mua më tingëllon si kur dikur ju më keni shkruar një email, kam një përshtypje që duhet të bëjt diçka për Shestanin, nuk e di pse më duket si kur kjo ka ndodhur. Ka ndodhur kjo gjë? Po, ka ndodhur. Asaj. Ka ndodhur dhe tim ke thonë e bom intervjiste. Po, unë qëfar kam thënë atëre? E bom intervjiste, jo, unë ta kam dhënë të liber. Ma ke dhënë, po pra, po. Po, edhe ka që më ke thonë, o, tani po vazhdoj, po atë intervjiste. Asaj, bukuria, asë gjë nuk më betë, dhe më shëndërojët. Ashtu. E para dhe e dyta, ju e bëtë nërko librin, edhe në intervjistën po e bëjmë, unë e mbajta fjallën me shduket edhe pse shumë ka më vonë, edhe në mënyrë tjetër. Por e që duat të di unë tani është të kthem dhe njerë në momentet e para, kur ju vut me kryqen Verhodën dhe pasaj Titon. Po të kthemi dhe njerë në ko. Po tani, ku do a vini kryqen? Jo, dhe jo, unë kam qenë 5 vjeti internuar në Tepelin. Por unë i shikoj gjërat, falë se do të përdojnë një figurë. Ska që? Figurë që nështë është pak drastike. Në këshikoj gjëra si mushka që e vërë samari edhe shqelma. Unë i shikoj gjëra si një kol që është për shpi, edhe në qofë se e ka vrarë samari, a i prapë është i urtë në këshetë shqelma. Edhe e shikon është më ndryshe. Unë i shohë gjërat, pak të nësa mendoj unë, unë mund të kemë edhe gabim. Por unë mendoj që në hoqë duhet të vlerësohet. Dhe kohën në hoqë duhet të vlerësohet. Kombi duhet të vlerësohet në hoqë. Me lejo të bëj një krasim. George Washingtoni. Vrau Slavo Pronar në Shëba. Dhe i bashkoj veriu me jugun duke luftuar kundër Sklavo pronarve, dhe
monumenti i George Washingtonit është sot në Washington, edhe se luan atë topi. As një rake, as gjë nuk mund ta luaj George Washingtonin atje. Ndër Hoxha, vrau dhe dënoj pronar të bujkrobërve, të cilët e këshin bërë pronar bujkrobërsh, kemi si tërësi, se ato të voglat janë gjëra tjera, shriroj bujkrobërit e kohës të qisë. Kështu që unë mendoj që Ndër Hoxha ka venin e vetë. Jo të ruhet tani mozaiku, sepse është filluar nga rrëzimi monumentit, ndoshta në qendër edhe nuk ashtu, por duhej në çdo qytet të kishte monumente Ndër Hoxhës. Si George Washingtoni që është në SBA, nuk mund askush të thotë diçka më keq, për se vaj ka vrarë njerëz. Ka vrarë njerëz ai Washingtoni, por respektohet. Edhe nuk mund askush të thotë pse po e bani këtë. Ashtu. Tashi, gabimet që ka bërë njeri e tjetëri ato le të thuhen. Por ajo thelbësoria është kjo. Që ta lidhë bisedën. Nuk na lejohet ne si kom të sillim aqë të cekët. Nuk në lejohet. Nuk kam asë një kundërshim, që ku është ky libri. Unë nuk kam asë një kundërshim ndaj atyre që kam... Rënoj dhe unë për me tregu. Për shemë, atë dhe plumin, ai ka bërë mirë që ka shkruar, atë që ka shkruar. Rënoj për me tregu e. Po, ka thënë asë thumbi. Por, edhe unë duhet të thëmë diçka, edhe ne duhet të themi diçka. Pa marë parasysh se ata edhe kanë pësuar. Ne nuk themi që nuk e kanë pësuar. Unë nuk them që është bërë mirë që Fishta nuk është pranuar që në atë kohë si një personalitet i kombit. Nuk e them do të këte. Por, jo edhe të hidhet poshtë rëgjë. Sepse nuk u pranua Fisha, po u pranua Ndër Mjeda. Vetëm një gjithë të këtoj, juve ju kanë lënë praktikisht, ju ngellet larkë familjes, larkë babajt, se patë kur, larkë nënës. Ardhja në Shqipëri, fatë e quani ju që erë dhe të këtu? Urdo? E quani fatë që erë dhe të këtu? Po, këto që kam bërë këtu, unë si person, sa kam bërë këtu, nuk do të mund t'i bëja atje. Pa, me gjithse, edhe atje kanë bërë, për shemë në Qosja, ka bërë dhe atje, pa ardhë këtu. Idris Zajeti ka bërë dhe atje. Unë e kisha derën hapur në institutet e Prishtinës, por me këtë kokë që kisha unë, do kisha zënë burgjet, nuk do të arrija të bëja atë që farë kanë bërë, me durimin e tyre, Qosja, Vinca, e tjerë që kanë bërë atje. Kështu që unë nuk bërë atje, i bërë a këtu. Je i gnaqë përshirë dhe këtu. Jam i lumë të rëdhë për një gjë tjetër. Që unë këtu arrita të kryoj një familje... Ndryshe. Me cilën unë krenohem, nuk mund të ashtu. Unë krenohem sepse bërë një farë kohezioni me jugë beri. Kjo është për mua shumë e madhe. Në ashtu. Edhe po shpresojmë që diçka e mirë të ndodhe me gjysmën e Shqipërisë jugore që ne e kanë shkëputur. Ne tani rrojmë me një shpresë që këtë kombi të rigjavrohet edhe të arrimarë veten. Edhe mua më vjen shumë keqë që gjysma e Shqipërisë jugore që ju la Greqisë, sot s'ka asë një shkollë fillore në gjuhën Shqipe. E kjo është padrejtësie madhe, kombëtare që nga bëhet ne. është padrejtësie pa konceptueshme që ne duhet të përshtasim shumë. Pastaj, a i kemi 7 milion, 8 milion, kam pas një shokun tim që është marrë me këtë punë shqiptarë në Turqi. E vine në hapin të Turgut Ozalin, s'ka mas gjë kundër Turgut Ozalit këtu. Por pëse të mos këtë shkova Shqipe në Stambol,
e ne ishë mirë, ne e veç të mirën do t'i bënim Turqisë. Nëse do t'na hapej mundësia që edhe atje t'kemi. Jo shkolla fillore, por deri në shkolla t'larta. Ne si kombë, në këtë mënyrë, do t'i jepnin kontribut shumë të madhë kretë Evropës. Nëse Evropa do të vetë t'i isohi, kush është qështë kombi shqiptarë, ajo do të kishe përfitim shumë të malë. Na përkrati. Nuk po na përkra Evropë, po na i qonë luftëtarët tanë në Hagë, e po na i ma me vitet tëra. Pse? Mos me ndo se i ka quar dhe se kanë vrarë në njëri këta. I ka quar se pse këta kishin shqiponjën dy kërëshe në flamurin e tyre dhe në uniformën e tyre. Ky është shkaku që Evropa në ima në bulgë, ata dhjem, sot. Edhe këte ne nuk po e kuptojmë. Ashtu. Serbia ka të drejt të majë dy flamuj, me të njëjtin flamur, edhe në të Serbia e Bosnjës, edhe të Serbia e njohur zyrtarisht. Të dy Serbit një flamur bajnë. Ne nuk në lejojnë të majmë një flamur në Kosovë, po në qojnë athisaren atje, për të na nëshua, për na bërë një copë leckë aty, e për të na qojtu flamur. Për shetë më të majmë flamurin tonë. Ava. Cila është ëndra e një veprimtari të kombit? Cila është ëndra juaj? Që mund të shikoni të realizuar, mund mos të arini të shikoni të realizuar. Po një ëndra e keni. Unë shpresoj shumë. Shpresoj që ne do të arrim të mushim menin botës pushimi ne edhe që ne nuk do të merremi në përkëmb në këtë mënyrë. Sigurisht që çdo popull ka edhe egjër edhe edhe bar jo të përshtatshëm, por thelbi është që ne nuk jemi kombi keq. Ne jemi kombi mirë, ne do të arrim të gjejmë rrugën. Kjo është presa ime. Edhe mendoj që ju që jeni më të rinj, do të bëni atë gjën e duhur, nëse që ne s'kemi ditur ose s'kemi mundur ta bëjmë. Unë kështu mendoj. Cila është gjë e duhur? Urdo? Gjë e duhur cila është? Gjë e duhur? Sigurisht që duhet të shikohet konjunktura e kohës. Ne sot nuk mund të shkojmë drejt në thela, si thuash. Jo, ne do shkojmë gradualisht tek kohezionimi i këtë kombit. Duhet të dini çfarë duhet kërkuar në radhë parë. Në radhë parë duhet kërkuar që ata serbë që po duan të shiten atje padron të Mitrovicës, të shikojnë se edhe nishin, kemi tonin, po ne nuk po ju a kërkuar. Të shikojnë që edhe Sandžaku është shqiptar, po ne nuk po a kërkojmë. Atëherë, ata duhet të shkojnë shpinë vetë dhe Evropa duhet të di, të thotë shiko, ju shikoni shpinë tuaj se Mitrovica është e Kosovës. Të zgjidhet ky problem njëherë, të njihet Kosova si shtet i pavarur, ndërkombëtarisht, dhe jo të dëgjohet Rusia e cila nuk duron një Ukrainë aty, të dëgjohet në OKB, ajo e të mos na jepet ne e drejta për të njohu si shtetë. E mas kësa e vinë gjërat e tjera, të vinë gradualisht të gjitha, nuk mund të vinë për njerësh. Sigurisht që nuk do të harrojmë as Ulqinin, as Tuzin, as Patarin e ri, që edhe atë që tani kanë filluar po kërkojnë, atë që më thonë, rrënjët e vetë, a gjuhën e vetë, ashtu, edhe as për Shevën, asë janinën, asë prevezën. Më falë, një parantezë. Kam pas një shokun tim nga Vureli, i cili shkoj në Greqi, në shtetin Grek, si usta, mjeshtër. Edhe më thot një dit, shkova në prevezë për të reguluar disa mobilje që kishte ai i zoti i shpisë. Edhe kur kam hyrë, tha, natë familje, tha, jam mrekulluar. Të gjithë librat Shqip aty i kishte, aji përvezari. Edhe tha, unë tha, u habita, tha, i tha, po na jemi Shqiptarë, tha.
dhe kishte kadarena atje, dhe kishte detrojna atje, kishte gjithat në bibliotekën e tij. Kjo mua më jep një lloj shpresë se nuk se rron, rron e zdes shqiptari. Kështu mendoj. Rron e nuk vdes shqiptari, edhe unë kështu mendoj. Shumë kënaqësi që u kisha sot, zoti Gjok Tabaj. Kënaqësi. Shumë faleminderit. Ju faleminderit juve. Nuk e di, a dita më folë ajo? U knaqëm. Uroj që këtë kënaqësi të këtë marrë edhe shikuesi i këtij emisioni, emisionit Shqip në Dritare Televizion, i cili ka episode të tilla her pas here që kushtohen jetës suaj. Jeta juaj mund të jetë e jashtëzakonshme, siç është jeta e Zotit Dabaj, po mund të jetë edhe jo kaq e jashtëzakonshme, po mund të jetë e jashtëzakonshme në një mënyrë tjetër. Çdo jetë është e jashtëzakonshme, sepse është unike. Andaj të ftoj të ndashme në Dritare Televizion. Subscribe Ludina Xhunga, subscribe Dritare Televizion, na shkruaj, bëhu pjesë jona e komenteve, e ftesave bashkome në Dritare. Sa më shumë, aq më mirë. Sa më shumë të jemi, aq më madhe është jehona një zëri të mirë, një zëri që thotë rron e nuk vdes shqiptari. Faleminderit.